Por fakti është që ajo e djeshme ka qenë një ngjarje e rrezikshme dhe për sa i përket rendit publik, por edhe për sa i përket teorikisht po flasim, po, rendi publik. Edhe për sa i përket një tjetër fakti që kushdo qoftë ai, institucioni i kryeministrit ishte vetëm pak metra larg këtyre personave, një prej tyre është kapur dhe me armë zjarri, etj. Pra, ka pasur një lloj guximi tepër të madh apo jo të këtyre personave? Është absurde. Këta njerëz armatosur që ishin në krah, ngjitur me policët, me oficerët e policisë, të cilët nuk i shohin, nuk ndalojnë, nuk munden. Ka drejtues e policisë janë pjesë e përdorove të këtyre grupeve kriminale. Ata nuk mund të kryejnë asnjë veprim. Kryeministri që edhe me sy të lirë e dallon këtë njeri, këta njerëz armatosur që shoqëroi. Ndaj unë them që kryeministri është pengu i tyre dhe nuk mund të reagojë as ndaj tyre. Aq më tepër prokuroria. Sepse ka pamje filmike, ka pamje të cilat kanë bërë xhiron e mediave për gjatë gjitjes së djeshme. Gjumia, dremitja, le të themi, e akuzës në këtë situatë, përdorja në disa episode e saj, edhe e spakut, për të qenë aktor dhe faktor në fushat elektorale, mosveprimet e tyre në disa raste të rënda, implikojnë nosta edhe drejtues, edhe prokuror, me emrat të përveshëm të cilët, duke mos vepruar, kanë lejuar të ndodhin ngjarje kriminale, kanë lejuar përfshirjen e këtyre elementëve për të marrë pushtet, për të mbajtur pushtet, se kjo mënyrë pastaj do t'i bënte sërish ortak dhe aksioner të përbashkët në kriminalizimin e mandateve të mëvonshme, dhe kjo është një motiv më tepër që vullneti i ri i fund prillit, ku presin gjithë shqiptarët, të kthej në punë prokurorin. Unë nuk them që ata të shkojnë detyrë, të hynë në 8 mjesit, të shkojnë në 4 në shtëpi. Kjo nuk është punë, kjo nuk është detyrë. Ata njerëz të cilët shihen publikisht nga gjithë shqiptarët të armatosur, duke dhunuar, duke mund të kishin vrarë. Soi tyre e bën atë punë. Ata që merren me kokainë, me heroinë, me pengmarrje, ata që kanë sulmuar, ishte pjesë e tyre që kishin sulmuar dhe komisariatin e policisë dhunshëm. Dhe gjezdisin në qytet, terrorizojnë banorët, terrorizojnë qytetin, japin mesazhe që edhe në qendra të tjera të Shqipërisë ku grupet kriminale kanë pushtet të madh financiar dhe ekzekutiv dhe në drejtësi, do të jenë ata lojtarë që do menaxhojnë zgjedhjet. Pra, Rama dje në Elbasan ka prezantuar, le të them, ekipin e tij të vërtet elektoral. Këta janë njerëz që do kandidojnë, këta njerëz do marrin votat, këta janë njerëz do marrin mandatet dhe këta njerëz që do urdhrojnë, duke përfshirë tu edhe kryeministin apo një pjesë të konsiderueshme të kryetarëve të bashkive, ku përfshihet dhe kryebashkiaku i Tiranës. Ky qasje kriminale është